Ky emision mbështetet nga është vetëm 15 vjeqar, por ka 5 vite që po mësën shumë qka rreth automobilizmit. Veturat, modifikimin e tyre për shtatjen për gara sportive e bëjmë bashk me babajnë e familjar të tjerë. Por një teknike vozitjes që sjell adrenalin dhe shëndrohet në pasion për shumë kë është drifting, dhe gara të tila janë të njura e mbahen në gjithë botën. Kjo është vozitja që Ilmiu e pëlqen më së tepërmi. Unë i kam vetëm 15 vjetë, veturën e vozditi që 5 vjetë, prej nga 10 vjetë. Driftera, kërë ja këm njësë me bo drift, unë ka një këm po do marakli, në për Facebooka, në për që kanë bo me tinga. Edhe jam unu me bo edhe unë e këm pos një BMW tjetër, u konë e 36-je, edhe kërë e ka bo gjani 36-je si kjo, edhe kjo është benzinës 2.8 dhe me këto po ka njëri ma shumë adrenalin për mes jelë. Për veturat, ai ka interesim të madhë, ndërsa shpreson që në të ardhmen të bëhet garue si sukseshëm. Kjo BMW-a që bëhet drift, o e ka 2.8 e ka motorin, kena përformu në për tonë se kena posë do gara, kena qitë bregazën të tremishit, granat e 2.5-it M50, edhe e kena ndru diferencialin e 4.45. Për më ndërkot, kena mja qitë edhe shperin, të cili me kom dy guma dhe përshpresojmë që kena mi në drag rate. Për ertë por, kër këm bo drift u konë me E46, aty ja këm kollë gumat dy herë, për dy javë ja këm kollë gumat, pas ta e kena bon kitë BMW-në këtu, edhe me këto këm njës të bom se ma mirë e ma për më performu për ma shumë nërku, nër tarëma. Për kena bo drift shumë, i kena kollë gumat, shumë shpesh ja kollëm gumat, se tjep adrenalin, tjep shumë forës, tjep mundi shumë mirë. Moshatorët e me përmabojnë a qysh përmunësh me nënkerë apo të rullove kër përbojsh drift, kër përnojnë në vene sene. Mu më përqem ma shumë i angazhun për drift, jam, se edhe i kom po do kushërinë të mija, ata bojnë drift mirë, pi aty në më ka një dëshira dhe une për me bo drift.